Eurodeputeti e Shqipriote Eleni Teokarus thotë se Shqipëria është nxituar në miratimin e procedurave të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në një takim me shoqata thimariote ku merrnin pjesë edhe deputet grek të zhvilluar në katedralen e Kishës Ortodokse në Tiranë, Teokarus tha se në Shqipëri vërej nivele shumë të larta të kriminalitetit dhe korrupsionit, por edhe shkelje të drejtave të njerëzit. Mendoj se Turqia është nxituar që ka qenë pronë nisjes së procedurave të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ndërkohë që në vend shënohen nivele shumë të larta korrupsioni, shkel liritë shprehjes të mendimit, ushtron presion ndaj minoriteteve dhe të drejtave që ata kanë dhe bëhet një vegël e Turqisë, duke u hapur rrugë shkollave islamike në Turqi. Integrimi nuk mund të realizohet nëse nuk mbrohen të drejtat e njerëzit dhe nëse nuk garantohet shteti së drejtës. Deklaratat e Eleni Teokarousu bënë gjatë konferences me temë jo grabitjes e pronave, pro zhvillimit dhe integrimit në Bashkimin Evropian, organizuar nga PBDN, Organizata Omonia, Alianca për mbrojtjen e pronës së Bregdetit, Bashkim Himarioti Amerikës dhe Bashkimi Himarioti Athinës.